Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Philip Kosnet, ka publikuar në faqen e tij zyrtare të Twitterit duke cilësuar se e ardhmja e Kosovës është në duart e qytetarëve të saj. Gjithashtu ai thotë që mos lejoni që dëbora apo koronavirusi t'ju pengojnë juve për të votuar. Gjithashtu ai bën thirrje qytetarëve që të raportojnë çfarë lloj parregullsie apo mashtrimi që mund të ndodhë në procesin e votimit. Ai thotë raportojnë këto në autoritetet përkatëse kosovare. Gjithashtu ai bën thirrje edhe që të bëhen zgjedhje sa më të lira, të drejta dhe të sigurta. Ndërkohë ka reaguar edhe ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë, ku në faqen e saj zyrtare të Twitterit, thotë se është diçka shumë e zakonshme që në mes të demokracive të ftohen edhe vende të tjera për të qenë pjesë e procesit zgjedhor, në këtë rast në Kosovë. Ne besojmë se kjo praktikë ndihmon për rritjen e transparencës dhe besimit në procesin zgjedhor. Gjithashtu ambasada amerikane ka postuar edhe një momentet ku janë votuesit që votojnë procesi i zgjedhjes e kështu me radhë.